Termocentralet ishin edhe vetë çfarë plehri bojnë. Komuna e ka padit edhe KEK-un, se nuk po bashkëpunon KEK-u edhe niveli qendror me komunë të Obiliqit. Pe kqyrin pse janë LDK, pse Xhafer Gashi është në qetër parti, mos me përkrah. Na trego pak për jetesën në vendin tonë, ose më saktësisht në Obiliq. Jetesa është e mirë. Obiliqi ka ndryshu gjithçka. E kem një kryetar shumë të mirë, punon për gjithë popullin e Obiliqit, pa marrë parasysh dallime politike ose etnike, gjinisë. Vazhdojmë me të. Ishalla e përkrahim apet Obiliqi se ka punu shumë për Obiliq. Cilat janë shqetësimet? Çdo qytet i ka ato shqetësimet e. Shqetësime kem prej nivelit qendror, s'o kena mujt me pa, s'na kanë përkrah as për nxemje qendrore që është ardhë për Obiliqin, s'e ka përkrah. Kem me termocentralet, termocentralet ishin edhe vetë çfarë plehri bojnë. Domethënë ka ka dame. E çfarë përgjigje keni marrë? Ka dame. Po non stop sipas informacioneve që i kem si qytetar, komuna non stop ju ka adresu qeverisë, KEK-ut, po s'kanë marrë hapa kurgjë. Sidomos prej qeverisë tashme që ke përpara se hala s'u zgjidh e reja, Non stop kena pas probleme me plehrin shumë. Plehrin prej Kosovës B dhe Kosovës A. E tymi? Tymi po na pengon shumë, po. A është kjo e vërtetë se a veç. Është e vërtetë, muni me pa edhe vetë, po është, është edhe avull, është edhe tym, e keni edhe Kosovën A, muni me kap, me fokusu edhe me kamerë, lëshon plehrin. Që sa kohë i keni këto, se më duket goxha më tej që që. Që 3 vjet e diçka non stop. Prej që ka ardhë kjo qeverisja në nivel qendror atje nalt, tash s'po du me dhonë koje shumë politike, po s'kanë marrë masa hiç kurgjë për Obiliqin për termocentrale. E përgjigja ju kanë dhonë, paktën me e ditë ka. Përgjigjet sipas informacioneve që i kam, komuna e ka padit edhe KEK-un, edhe ka padit edhe KEK-un se nuk po bashkëpunon KEK-u edhe niveli qendror me komunë të Obiliqit. Pe kqyrin pse janë LDK, Pse Xhafer Gashi është në qetër parti mos me përkrah mos me përkrah qytetin e Obiliqit. Me kryetarin jem shumë të knaqt, e ka ndryshu shumë Obiliqin, shpresoj që ky popull e sheh vet, populli i Obiliqit e sheh ça ka ndryshu në Obiliq. A mendon që, me sa ke ndëgju tash edhe ke pa, që qytetarët e Obiliqin e ka, e Obiliqit e kanë bo zgjedhjen e duhur? Zgjedhjen e duhur sa i përket kryetarit. Po, besoj edhe fuqishëm kanë me dalë prapë me përkrah se na vyn një kryetar që ka punu shumë për Obiliqin. Pa marrë parasysh partiake, cilën parti janë njerëzit që për çdo lagje, për çdo familje, për çdo qytet, çdo fshat katun ka punu kryetari i komunës së Obiliqit. Faleminderit shumë. Respekt, faleminderit edhe për juve. Vallai patriot nuk mundesh me bo gurbet se gurbeti se mund me të bo patriot se atje lypet puna. Mirren ka pak me fjalë, ama si në Kosovë, reale që thojnë, mirren ma shumë pak me fjalë, se kanë kohë ma shumë. Punën si punë nuk e bojnë që duhet me punu 8 orë. Edhe çka kanë me bo? Bisedojnë, pinë kafe, çaj, bisedojnë, a ne, ne që. Qysh është Gjermania? A ke punu, a të ka me punu? Jo, s'kom punu, veç më shku te djemt, ven ma e mirë, s'kon. E, pse i le djemt me shku? Po, dy të ka. A të gëzu zemra për një jetë ma të mirë që shkun, a të dhimte që jo, shkun, e lëshun vendin? Jo, dhimte se djali jam e ka kry kriminalistikën shkollën në fakultetin në OB, këtë e ka 809. Edhe sot është në Suedi, punon kere në Gjuros. Me çfarë fjali për i përcjellë për n'gurbet? Ma të shtirë s'ka ku me shku ma zor. Për prind... Janë kry si babë. Për prind, si babë i kom thonë, këqyne, mendoni familjen, prind atdheun. Mos e hupni kurrë atdheun. Fëmija i folin shqip krejt, i din krejt, ama jeta është e tillë që ashtu si o problem për prind. Me kon patriota edhe në gurbet. Jo, Apo, jo veç kur të vinë këto. Vallai patriot nuk mundesh me bo gurbet se gurbeti veç ku është rëndë se gurbeti se mund me të bo patriot se atje lypet puna. Atje punon 8 orë, vjen n'shpi n'banesë, s'ka as kohë me dalë, as me bo patriot, veç ku është rëndë. E veç kur të janë këto? Po, veç kur për festa e pushime. Po, veç kur të janë këto, i marrin flamuret e brorisin. E është domethënë se atje kontributet e japin për shtet gjithmonë i kanë japë dhe i japin gjithë. Ama për shembull, me bo patriot edhe në punë dhe patriot atje veç ku është rëndë. Atje veç punë, s'ka, po, s'ka flamur, s'ka shqiponjë, jo, s'ka. Jo, atje veç punë. Çka menon shqiptari që thotë unë i di krejt mas mirë te? Sa merren shqiptarët me punë të huja, jo me të vetat? Kjo është fjalë. Se ka ke pak edhe ma evropian ti, kë ke kone edhe më pak. Po, fjalë, kjo është si thonë se ai, gjithkon bëhet, mirën ka pak me fjalë, ama si në Kosovë, reale që shtojnë, mirën ma shumë pak me fjalë, se kanë kohë ma shumë. Punën si punë nuk e bojnë që duhet me punu 8 orë. Edhe çka kanë me bo? Bisedojnë, pinë kafe, çaj, bisedojnë, a ne, ne, që... Edhe pa t'ja se s'punohet dhe për 300 euro. 250 euro, 300 ka hala rrogë. Çka me bo me to? E sa e kështë bo ti? Minimalen në Kosovë, për një jetë normale. Ma vogla 600 euro, me e thjeshtë rrogë, do është 600 euro, po, po, për me pas diçka. Tani 1600, sot punojnë, që më varet për vleftës punës që ka. Tu ka pak edhe, edhe luksi nuk e lënë. Një la luks kam këtë. Që sa në kohën që s'ka punë, kur t'i shan kafe krejt full janë. Pa normale. Sa doli prej kafës. Jo, po shkojnë kafës. A, po shkojnë. Kesh me ato dy kolegët shkun ato në po shkojnë qëtash. Në kafe normal pauzën e kam qëtash. Pauzë, bile. Faleminderit Jo, shumë. përshëndetje, kalon e mirë, respekt. Faleminderit shumë. 35 vjetë. Cilin vend? Të Stuttgartit që ti Karlsruhe. Bale ki që se sheh kërkotonin si e taman nuk o zemra e plot, që kemi punu bashkë, e kanë ditë vleftën tem, nuk më kanë marrë në punë. Ja pas ke bo që e shku në gurbet. Po që me bo tjetër? 5.000, qysh mi majtë? E me pas kthy kohën 10 vjet mbrapa, çka kishe ndryshu? Isha martua ja dy herë. Tana, gjysa e, e jetës teme është gruja. E këta diasporës, a janë patriota? Unë jam i diasporës. A, se sa ku je jashtë? Ha? Se sa ku je jashtë? 35 vjetë. Cilin vend? Të Stuttgartit që ti Karlsruhe. Qysh është jeta në gurbet, të tregon? Fash për je, Ha, thuje. Thuje, thuje, më staj. Ma keq. Bale ki që se sheh kërkotonin se si, si e taman nuk o zemra e plot. Apo ka patriota në gurbet? Jo, ma A veç ku po zhurre, vinë këto? tonë rrejnë gjyks. A rrejnë edhe atje, veç ku po vinë këto? Po, jo, edhe atje, atje, jo, edhe ma shumë, për para nga ishin jo, atje në demonstrata, jo, atje. Se atje po thujnë veç punë ka. S'ka as flamur, as patriot, as... Jo, ko, ko, tana ko, tana. A t'ka shku mendja me u kthy në vendin tënd? Kthena, unë e kom marrë, Po për gjithmonë kështu. e kom marrë shtëpi, po edhe kthena për gjithmonë, se çka ka. Jem penzion, Me lëshu Gjermani. po, penzion jem, A kështë mujtë që m'ja dalë, me qëtë jetë që e kemi. po, sha mujtë. Cili është momenti më i vështirë që kom për ty? Në jetë. Kur, kur jem shu për i buke, s'më kanë dhënë pasaport, shqiptarët. Mu ka dashtë si jem s'lajmu, jem shku në Kroaci, e tani vllau ma kish paru ato kur më kanë marrë mu në burg, atë letën e pasaportës, e tani kur kam shku atje, jam tha, po pres gjysë apo vjen nesër, thash, çfarë nesër që ku jem këtu, sa kam shku në sa me thonë, te Shelli, e kom marrë gazetën, pe lexoj kur jam tha, pasaporta juve u kry, tha. Po nuk kanë dhënë pasaport shqiptar. Të kanë Në punë, shokët e mi, tre shokë, Adem Hoti që që atje ka pas potorin, edhe në dy tjerë, e, që kemi punu bashkë, e kanë ditë vleftën tem, nuk më kanë marrë në punë. Unë nuk dojsha me shku drejtor aty shka, po shofer jem, ko, edhe shofer. Mira pas ke bo që e shku në gurbet. Po që me bo tjetër? 5.000, qysh mi majtë? Hajde, Çka punojsh atje kur shkove? Pozici më të kom. Një herë kom punu një dy vjetë kështu, po, ndërtimtari veç prej ditës parë kam vozit. Se a im tha, a, a ki patent, thash po. E tani E cili është gabimi që s'ja fol vetës? që kam besu shumë. Të besu shumë? Po. Edhe është gënjyn. Qa është po? E me pas kthy kohën 10 vjet mbrapa, çka kishe ndryshu? Isha martua ja dy herë. Pse? Ishe martu? Jo, mërë, kam gëru pa shumë. Ja, jetë pas ka metër pikë edhe një me bo. Jo, Allah, jo, ti për po vinë kur jo. A, pse? E pse? The? Pse, Kjo ki, te me, grupe. me këto 5.000 kam, Apo? pe kam pas. E, jo, a një- xhelozës me bo me të një qa ke thonë, mos po ta mshil deri në shtëpi. Ma mshil, valla, qa s'po vak. A çfarë mendimi ki për këta që pimojnë ka dy gra? Pi përcjell çfarë po gat. Nuk është, nuk e di kush e kalon këto, feja jonë, Me thëni, fe thonë katër gra. jo, shtatë, thënë. A shtata, katër, sa E thonë. këta që bojnë dallavera, thënë, janë 72 gra, që do me bajë me 72 gra. Po het, budallakia, s'ka, budallakia s'ka skaj, dija s'ka skaj. O, kry ma A është boll një gru me pas? Bëllë vallaj me pas mirë, kush se ka? O, tepër, bile. Çka do të thotë gruaja për juve? Për mu, Tana, gjysa e, e jetës teme është gruja. E, sa është ndriçe. Me qa thotë që... Që ashtu është? Që unë po të darë me të rrejt, po të rrejt. E, a mundet gruja e dytë me të bo si e para? S'di, a s'i kom provu. Kur të provoj të kallzoj. Po. Faleminderit shumë. Po që tjetë, besoj që e provoj tjetër. Jo, për shumë.